është autoritet kushtetus i cili ka shprehur disa shqetësime. Dhe, po ju them, shqetësimet sa i përket mungesës së quorumit tek disa amendamente janë shqetësime të cilat duhen marë parasysh dhe duhen pranuar. Sa kohë që unë mendoj që ka vullnet politik të gjitha palëve këtu, që ne të rikthehemi dhe njërë kuvend dhe t'i votojmë. Po jap disa shpjegime për sa i përket një momenti që ka konstatuar Presidenti i Republikës për të sqaruar deputetët, dhe në këtë mendim mendoj që kjo çështje është e sqaruar. Pra Presidenti ka ngritur shqetësim, thotë, ore, janë dy shtetas me shtetësit huaj, që jetojnë e punojnë prej shumë vitesh në Shqipëri, dhe fëmija i tyre, me pëlqimin e tyre, aplikon për të marrë shtetësinë shqiptare, ka lindur në Shqipëri. Dhe unë ju citova sqarimin që ka bërë konventa për cilën ne e kemi ratuar. Të paktën ju, Zoti Xhaferi, nga të gjithë këtu në këtë sallë, keni qenë deputet, kur e keni votuar këtë konvent, në vitin 2002. Dhe prandaj e solla si argument. Jo, presidencia është kundër këtu në këtë aspekt, rini qetë, nuk kemi bashkë. Ta mbaroj unë, tani... Ta folu nga institucionit presidentit, ka marrë malë i bjanë në drejtë fjallë, po të mbaroj ministrë. Jo, me kemi bërë të lutën. Kanë qenë këtu dhe janë pyetur... Këtë komision ka arkiv të lutën. Më i përmbajtur, zotë i gjithë. Jo, mi përmbajtur, mi vëmëndshëm, mi me falemderit. Jo, unë e di që e keni bërë sqarimin. Jo, është... Tani, kini parasysh, zoti Xhaferi, që kjo sqarim është bërë nga institucionit presidencë, unë bëra thjesht dhe vetëm një hyrje për ta simplifikuar si nevoj, dhe mendoj që edhe ju vetë personalisht apo dhe kolegët e tjerë të opozitës keni plot raste në secili prej zonave tuaja zgjedhore, shqetësim të qytetarëve që jetojnë prej 10, 15, 20 vitesh në Shqipëri, kanë ndërtuar jetën e tyre në Shqipëri, kanë lindur fëmijët e tyre në Shqipëri dhe duan që fëmijët e tyre të pajiset me pasaportën shqiptare. Kjo gjëja nuk e lejon. Dhe unë duhet t'ju sqaroj që të gjitha ndërhyrjet që kemi propozuar është për të zgjidhur halle të cilat konstatohen në punën tonë të përditshme. Qoftë ke provimi, qoftë e mosha, qoftë tek vitet e qëndrimit në Shqipëri. Dhe t'jeni të bindur që gjatë gjithë kësaj qasje, ne kemi bërë një qasje që të parafrojmë legislacionin shqiptar me praktikat më të mira komunitare, por dhe me konventat e Këshillit të Evropës apo institucionet e tjera të cilat kanë peshë dhe janë në fakt pjesë e, le të themi, kuadri ligjor, siç përmenda këtë konvent, e cila është, pra dhe ju e dini që ratifikimi i konventës nga ana e Kuvendit të Shqipërisë e bën konventën pjesë të legjislacionit shqiptar. Këtë doja të bëja një sqarim. Kështu që nuk dua t'ju marr shumë kohë. Do të kërkoja ta mbyll zoti kryetar, do të kërkoja që ti të i kalojmë dallimet tona politike në këtë rast dhe siç u shprehem në parim dhe siç u shprehem në tërësi edhe në votimin e ditës së njëjtë nëse do jetë mundur dhe mendoj që këtu deputetët e kanë ndjeshmërinë qoftë politike pse jo edhe patriotike që ta bëjmë këtë gjë të mundur. Kemi fjallë zotit Rusmali ose një përfaqësues prezident. Ndoshem zotin Balla në komisionin e...